22 vjet më parë, NATO-ja filloi fushatën e bombardimeve kundër forcave serbe, duke shënuar kësaj fillimin e fundit të luftës gati 2-vjeçare në Kosovë. Fushata filloi pak ditë pasi që Beogradi refuzoi të nënshkruajë marrëveshjen e negociuar në Rambuje për të dhënë fund luftës në Kosovë. Fushata e bombardimeve nga ajri që zgjati 78 ditë në tokë u shfrytzua nga forcat serbe për sulme hakmarrëse kundër shqiptarëve. Mbi 10.000 veta u vran, mbi 800.000 u ndoqën nga Kosova, ndërsa rreth 5.000 të tjerë në fund të luftës llogaritëshin si të zhdukur. Më 10 qershor të vitit 1999, NATO-ja nënshkroi marrëveshje me ushtrinë jugoslave për tërheqjen e tyre të plot nga Kosova, ndërsa 2 ditë më vonë trupat paqëruese të KFOR-it hyjnë në Kosovë duke i dhënë fund luftës, por edhe sundimit të Beogradit. 22 vjet më vonë, rreth 4.000 trupa të NATO-s kujdesen për sigurinë e Kosovës dhe prania kësaj force pritet të vazhdojë për një kohë të gjatë. Shënimi kësaj dite në Kosovë bëhet sipas përkatësisë etnike. Institucionet e Kosovës 24 marsin e vlerësojnë si një ditë me rëndësi vendimtare për historinë e vendit. Ushtruesi i detyrës së presidentit të Kosovës Gjauko Njuca falënderoi të mërkurën forcat e NATO-s për siç tha ndihmën në çlirimin e Kosovës, ndërsa bëri nderime te pllaka përkujtimore në qendër të Prishtinës, kushtuar ushtarëve të KFOR-it që kanë humbur jetën gjatë shërbimit në Kosovë. 9 vjet pas ndërhyrjes e NATO-s, Kosova shpalli pavarësinë e saj, e cila deri tash është njohur nga mbi 110 vende të botës, në mesin e të cilave Shtetet e Bashkuara dhe vendet më rëndësishme të Bashkimit Evropian, ndërsa kundërshtohet nga Beogradi dhe Moskva. Vlerësimet për 24 marsin, ndërkaq janë krimë ndryshe te komuniteti serb dhe zyrtarët e Beogradit, të cilët e vlerësojnë Serbinë si viktimë të agresionit të NATO-s. Bombardimet e vitit 1999 të drejtuara nga Shtetet e Bashkuara i kanë kthyer serbët kundër perëndimit dhe drejt Rusisë, e cila po ashtu kundërshton pavarësinë e Kosovës. 22 vjet më pas, Kosova dhe Serbia ndodhen në një proces aktualisht të pezulluar bisedimesh për normalizim marrëdhënieve ndërmjet tyre në shkëmbim të afrimit me Bashkimin Evropian. Kjo e fundit po pret vazhdimin e këtyre bisedimeve pas formimit të qeverisë së re të Kosovës, e cila që nga dje udhëhiqet nga Albin Kurti, i cili në disa raste ka theksuar se bisedimet me Serbinë nuk do të jenë përparësi e punës së tij. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.